أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فمن دريمة الأدريمة إلى مهمة الله عز وجل، صلوات الله وسلامه محمد عليه الصلاة والسلام. Paqja dhe mëshira Zotit xhallahu ala qoftë mbi të, familjen e tij, shokët e tij, sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Në ndonjë rrugë zor jemi në ligjatë në ditë me radhë, ku jemi duke folur për rrëfimin mbi banorët e shpellës. Pra të cikli ligjatëve, historia për rrëfime kuranore. Kemi mbetur tek cilësitë e banorëve të shpellës. Allahu Azza wa Jall i ka cilësuar banorët e shpellës në dhurë Allah zënë me virtyte të larta, virtyte të cilat duhet me do mos të përvërcohen nga të gjithë besimtarët e musliman në përgjithësim dhe nga të rinë në veçantim. Cilësia e parë është procesia banorët e shpellës që ka të cekë Allah në surën kebë është elinia, ishin dhe rinë. Allah o zërëm në jetën e 13:30, sa i sure konkretisht rrëfimin mbi këtë tregim. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ne po ta tregojmë ty historinë e tyre, ndihmoshave të rinj sipas hakut vërtetës. Pra ata ishin ndihmosha që besonin Zotin e tyre dhe ne i forcuam ata në rrugën e drejtë. Pra ishin të rinj në mosh. Thot dietari i tefsirit Ibn Kathiri rreth këtij ajeti, dhe Allahu Azza wa Jalla ka përmendur djermoshat pra të rinjt për faktin se ata janë grup mosha që ka më të lehtë të qasen të vërtetës edhe të ozonë në rrugën e drejtë, në krahasim me të moshuarit të cilët ndoshta janë rritur në mosbesim apo në komunizëm apo në idhëtëri. Dhe këta të moshuarit e kanë më problem me pranuar Islamin apo besimin Islam për shkak se normalisht janë gjitur në doktrina të gabuara. Të rinjt janë gjithmonë më të gatshëm për t'u bindur Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ndërsa pjesa dërmuese e të moshuarve nga radhët e kurëshitëve, pra i mbeti besnik fesë më hershme, pra i dhujtare, duke e refuzuar kështu Islamin në përgjithësi. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka kushtuar një rëndësi të jashtëzakonshme, veçanë të rinjve. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, 7 kategori njerëzve, dhe të srehuanë në hijen e Allahut Azza wa Jall atë ditë ku nuk do të ketë hije tjetër krahas hijes së tij. Dhe për tyre përmendi pra i riu i cili rritet në adhurimin e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e vërtet, nuk do të lëvizin këmbët e birit të Ademit ditën e gjykimit derisa të pyetet rreth 5 gjërave. Për moshën e re si e kaloi, pra për moshën e përgjithësi si e kaloi, për rinin si e shfrytëzoi, pasurin si e fitoi dhe shpenzoi, dhe se çfarë veproi me diturinë e tij. Gjithashtu thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e vërtet në Sahihun e Buhariut dhe Muslimit, ja ma shër shëbër, o ju të rinj, men istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, kush prej juve ka mundësi me u martu letë martuhet, nga se martesa është ruajtje e shikimit nga haramit dhe ruajtje e nderit. Kush mumel në mjesë të tifa ali i bisau, nëse ai cili s'ka mundësi me u martu dhe të agjroj, nga sa agjenime dhe të shërdoj për të simroj. Pra kjo është cilësia e pare banorëve të shpjellë. Cilësia dhe të është besimi i tyre i flakt, i cili ishte ngulitur thellë në zemrat e tyre. Për të asyja Allahu Azza wa Jalla, pra duke i dhëtu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ne po ta tregojmë ty historinë e tyre sipas vërtetës. Ata ishin djermosha të rinj që besonin Allahun Azza wa Jall dhe ne i forcuam ata rrugën e drejtë. Të dhuroj vëzë, banorët e shpellës ishin një grup djermosha të rinj që duke i besuar Allahun Azza wa Jall u shndruan nga kërkues pra të dunjas në kërkues të ahiretit. Në këtë mënyrë pra ndikon besimi tek njeriu në përgjithësi. Dhe kjo është pra edhe magjisarët e cilët ishin të ndikuar tek Firauni, pra edhe normalisht
ata kërkuan nga Firauni, pra që t'i jap nga dunjaja pasuria e kësaj bote, e jo nga pasuria e ahiretit. Andaj qëllimi i tyre ishte vetëm jeta e kësaj bote. Për atë arsye Allahu përshkruan në Kur'an këtë çështje në surën Shuara, ajeti 41. Falamma ja'a as-sahratu qalu li fir'auna a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Kur ardhën magjistarët, cili bazët i than Firaunit, vërtet do të shpëlehemi nëse dalim fitues. Pasi besimi i tyre pra i kotë depërtoi thellë në zemrat e tyre dhe u transformuan ata nga synues, do thotë të ahiret në dunjas. Dhe pastaj këta magjistar pra kur e pan hakun të vërtetën, e pan me sytë tyre realitetin, pra ky besim pasi u ngulit thellë në zemrat e tyre, pasi që e pan që haku është Musa alayhis salam, u kthyen nga synues të dunjas në kërkues të ahiretit. Dhe tek ajo që gjendet tek Allahu Azza wa Jall. Dhe Zoti e përmend Kur'an momentin kur këta magjistar e kuptuan se janë gabim, janë dallash dhe kuptuan që Islami është feja vetme e vërtet dhe me ajo me të cilën ka ardhur Musa dhe Haruni tek Firauni është e vërtet, Allahu përshkruan momentin kur ata gjendeshin përballë kërcënimeve të shumta të Firaunit. Zoti Jellal wala përshkruan këtë çështje në surën Taha, ajeti 72-73. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إن آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى ماجستارتي وبرجين فرعونت لكيثا نيكور أذا عصنيان نقول طياب انتو برسي ده يرغمينت فشنا كان آروا نيمن الله عز وجل dhe nuk do të japim kur për pasin dhe ati që neve në ka krijuar. Prandaj, gjyko si duash o Firaun me neve. Ti gjykon vetën në jetën e kësaj bote, ta dish. Mirë po dhije se ne besojmë në Zotin ton të vetëm dhe shpesojmë që ajtë në falë gabimet dhe magji që i kimbo mua herët. Gabimet dhe magji për të cilat tina ke dëdëruar që ti vëprojmë ato. Ta dish që Allah është më i mirë dhe është i prejashmi. E njëtën gjënë ndodhe dhe me nëmpusin e mbretit në historinë e njerëzve të ndekut. A jeton të zbashku me mbretin duke arritur kështu të shohë kënaqësitë ndryshme të dunjas. Dhe momentin që besoi dhe imani zuri vend zemrën e tij, ndryshoi tërësisht personin e fjalë. Pra kjo duket pasi kur pasi mbreti e pyeti se kush është ai që kishte arritur të arritë këtë shikimin, ky njeri i tha mbretit: Zoti jam. Mbreti tha: Ki e Zot tjetër krahas meje? Në mpunsi i tha: Allahu. Ai është Zoti jam. Ai është një plotësisht edhe Zoti jot. Pra kështu besimi islam i projekton burrat e vërtet. Besimi në Allahun Azza wa Jall nxjerr mpa burra gjigant të vërtet. Dhe kur mbreti i kërkoi të tërhiqej nga Islami, nga ajo që ky besonte, ai refuzoi edhe pse u nda për gjysë me shart. Trupi i tij u bë për gjysë pra pikë 5, copa copa, mirë po sa herë që i prehej trupi, ai thoshte Allahu është Zoti jam, Allahu është Zoti jam dhe nuk dorëzohej. Andaj të ndrua, vëzër, e kuptuam që banorët e shpellës kanë qenë një grup gjelmosha, që i bashkoj besimin e Allahun Azza wa Jall. Kishin besim të pastër islam, sinqer. Dhe besimi sinqer është kaku kryesor i bashkimit dhe unitetit mesin e muslimanëve. Përdeza mbretëron ky besim. Edhe kjo forme adhruar e Allahut Azza wa Jall, e qiltër dhe pastër, do tjetë musliman të bashkuar dhe tjenë unik. Do tjenë unitet mesin e tyre. Dhe kur momenti kur depërton shirku, erisit dhe besimi gabuar, ta dini që tashmë fillon edhe shkaku i përçarjeve dhe mospajtimeve. Allahu këtë në shumë vende ka definuar Kur'an. Për shembull, në surën Hujurat, ta Allahu Azza wa Jall, innamal mu'minuna ikhwatun faslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Me të vërtetë besimtarët janë vëllezër, ndaj pajtoni vëllezërit tuaj midis tyre. Dhe tu tyni Allahut, nëse dëshironi që Allahu t'ju mëshirë juve. Gjithashtu Allahu thot: "Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu, ulaika sayarhamuhumullahu inna Allaha 'azizun hakim." Besimtarët dhe besimtarët janë mish për një tjetrin. Ata urdhërojnë që të bëhen punë të mira dhe i ndalojnë të këqijat, falen namazin, ata e japin zakatin dhe i bindin Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Këto janë ata që duhet të mëshirojë Allahu Azza wa Jall, se Allahu me vërtetë është i plotfuqishëm dhe i urtë. Sura Tauba ayat 71.
Sa pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadithin e Buhariut thotë: besimtari bëhet besimtar është si ndërtesa, pasi pjesët e saj e përforcojnë njëra tjetrën. Pra, el mu'minu kel mu'mini, el mu'minu wal mu'minu kel bunyani, yashuddu ba'dahu ba'da. Andaj dërguari Allahut pra ka ilustruar këtë shembull duke i bashku gishtat me njëri tjetrin, duke bërë medije dhe sinjal se kështu besimtari është për besimtarin. E ndihmojnë njëri tjetrin, e përkrojnë njëri tjetrin sidomos në kohra kriza, në kohra të vështira, në kohra dhe të cilat ai ka më shumë nevojë për vllahun e tij, ka nevojë që më shumë vllai i tij t'i gjendet dhe t'i ndihmojë atij sidomos në momente kritikash dhe në momente krizash. Nësa thamë që shirku pa dyshim është shkak i përçarjeve dhe mos pajtimeve që ndodhen mesin e muslimanëve. Thotë Allahu Azza wa Jall në surën Rum ajeti 31-32: munibin e ilaihi wa taquhu wa qimu salah wa la takunu min al mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Drejtoni Allahut me pendim, friksoni Allahut dhe falni namazin, e mos u bëni si ata që i shoshin Allahut diçka tjetër në adhurim. Mos u bëni si ata që fenë vetë kanë përçar dhe janë ndarë në grupe. E kushdo grup është i kënaqur me hizbin, grupin e tij apo mendimin e tij. Cilësia tretë e këtyre gjelmoshëve të rinj ishte apo të në moshe vë dhe shpjellës ishte urzimi. Allahu tha: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fitatun amanu bi rabbihim wa zadahum hudra. Ne po ta tregojmë të historinë e gjelmoshëve të shpjellës sipas hakut të vërtetës, dhe dihet se ata ishin gjelmoshë të rinj që besonin vetëm Allahun Azza wa Jall. Andaj në saj e këtij besimit, sinqeriteti tyre, ne i forcuam edhe më tej në rrugën e drejtë. Andaj banorët e shpjellës janë një grup gjelmoshë që pasi besuan Allahun Azza wa Jall, Allahu u ashtoi atyre akoma dhe më shumë udhëzimin, besimin, i ashtoi imanin. Nga se atë që Allahu udhëzon nuk ka kush e humb, e atë që Allahu e lën e humbje nuk ka kush ta udhëzojë. Andaj nuk ka udhëzues tjetër përveç Allahut Azza wa Jall. Muhamedi alayhi sallam, të ndrua Allahu në çdo hutbë thoshte: men yehdihillahu fela mudilla lahu, wa men yudlil fela tajid lahu waliyan murshida. Atë që Allahu udhëzon nuk ka kush ta humb. O me judhlil, dhe në Allahu atë që e humbë me urësi dhe me dhije, nuk ka kush më të ulsoj. Për dhe syje, Allahu i dhëtu pejgamberi sallam, kur i dish, pra për krasim më i madhi ti, në atë kohë, Ebu Talib i shkaj tha: inne ke la të hdimen ahbebt, o la kinë Allah e hdimen jesha. Ullëzimin e kush në dorën tonde, pra është në dorën Allahu të zë u gjellë. Djetarët gjithashtu kanë thënë që kjo ajet që cekën më lartë, nahnu naqussu alejke nebe'ahum bil haqq, thonë se është argument kryesor se besimi dhe imani shtohet dhe paksohet. Dhe ky besim shtohet me punë të mira, dobësohet dhe paksohet me mëkate dhe gjunahe. Për të arsye Allahu tha në surën Muhammed ajeti 17: walladhina ihtadaw zadahum hudan wa ataahum taqwahum. Sa për ata që e ndjekin rrugën e hakut vërtetë të drejtë, Allahu këtyre u ashton udhëzimin dhe jep devoshmëri edhe vetë për mbajtje gjelle wala. I dhe shtu Allahu Azza wa Jall thot në surën Fath ajeti 4: hua alladhi ba'tha hua alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin li yazdadu imana ma imanihim wa lillahi junudus samawati wal ardhi wa kana Allahu aliman hakima. Është ai Allahu që zbriti qetësinë në zemrat e besimtarëve për t'u forcuar besimin atyre krahas besimit që e patën. Te Allahu janë ushtrit e qiellit dhe tokës. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. I dashur thot Allahu në surën Tauba ajetin 124: "O idha ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana famma alladhina amanu fazadatuhum imana wa hum yastabshirun." Kur shpallet ndonjë sure, disa prej tyre që kanë dyshim dhe hipokrizi thonë: kujt prej juve do t'i ashtoj besimin kjo sure? Se i përket besimtarve, atyre kjo sure pra u ashton besimin dhe ata gëzohen me argumentet e Allahut Azza wa Jall. Andaj ndonë vëllezër besimtar në përgjithësi dhe të rinë veçanti duhet mundohen vazhdimisht pa ndërprerje që të kryejnë punë të mira krahas besimit, në mënyrë që përmes kryerjes së këtyre punëve të mira me lejen e Allahut Azza wa Jall çështohet atyre imani besimi. Nga se ne e dim që tek ehli sunnel xhama imani dhe besimi shtohet dhe paksohet. Pra siç e kem, shtohet me punë të mira dhe paksohet me punë të këqija. Andaj kyllzim e besim nuk shtohet përveç se me udhëzim e besim. Cilësia e katërt e këtyre banorëve të shpellës ishte
që ndryshmëria e paluhashme në fenë Allahut Azza wa Jall e lanë shtëpinë tyre, vatanin, vendin, qytetin, pasurit, tokën, vetëm për të arrujë këtë iman dhe nuk dorëzoheshin aspart për kundër që i gjithë popullit tyre ishte idhujtar. Tha Allahu Azza wa Jall në vazhdim të këtij tregimi në surën Kehf, ajeti 14, wa rabatna ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Ne i forcuam Allahu Azza wa Jall zemrat e tyre me iman. Kur ata u ngritën edhe than, Zoti jonë është Allahu, Zoti i qiellit dhe i tokës. Ne kur nuk do të lutemi asnjë zoti tjetër përveç Ti, sepse atëherë do të shohim dhe do të thoshim një gënjeshtër të madhe ndaj Allahut Azza wa Jall. Allahu Akbar. Këtë parim i e bënën secili vetvetes shoqërisë dhe han e than publikisht hapës i kashëpocës të tyre. Ata i për shkak sa i bindje të fortë, thot Allahu i bën të durushëm dhe i bëm që të bëjnë sabër në kundërshtimin e popullit të tyre, duke i bërë ata që të heqin në dorë nga jetesa e tyre më parë shumë kënaqësi dhe mirësitë, edhe të lojnë shtëpinë, pasurinë, qytetin dhe të hynë në shpellë, në kodër, pa pasuri, pa gjëra të bukura dhe kështu me radhë. Njëri prej dietarëve, Muhammed Shinqiti, Allahu i qoftë, ka thënë për këtë ajet, thonë nga kjo ajet kuptohet se Allahu e forcon dhe bën të qëndrueshëm zemrën e atij që i bindet fuqishëm Allahut Azza wa Jall. Zoti e bën atë zemër të fortë për të përballuar pasaj vështirësitë dhe provat, duke e furnizuar me durim të jashtëzakonshëm. Edhe në ajete të tjera, Zoti xhelalu ala tregon për të njëjtin bashkëprim. Për shembull, kur Allahu i drejtohet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe sahabëve në betejën dhe luftën e Bedrit, i thot Allahu në surën Anfal 11-12 ajete: "Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu 'alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bih wa yudhhib 'ankum ar-rijza ash-shaytan" وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. أي بلش يوت كوتن نجوم تليت سشين سيقولي أنقى الله عز وجل ذا الله لشوي أنقى شيء لشي بر يو شو باسره يو ونبرمات شيوت për të larguar nga ju ndërsytë e shejtanit mallkuar dhe për të forcuar zemrat tuaja dhe këmbët në hak dhe të vërtet. Andaj kujtoi atij Muhammed sallallahu alajhi wasallam kur Allahu i frymëzoi engjujt dhe i tha: "Unë jam me ju, andaj forcojeni ata që besojnë. Unë do të fus frikë në zemrat e mohuesve, i lutarëve, andaj goditni në qafë dhe në të gjitha grishtinjt e trupave të tyre dhe mbytni ata." Dhe ashtu fjala Allahu azza wa jall kur Allahu إلى فروض من اسم موسى عليه السلام من سورة قصص آية 10: وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. ndërkohë që zemra e nënës së Musait u bë si të ishte e zbrast, edhe pak dhe çdo gjë do të zbulohej, sikur se të mos ja kishin forcuar në zemrën e nënës së Musait që ajo të bëhej një besimtare palëkundshme e vërtetë. Të ndërrua vëzër, nëse besimtari angazhohet dhe përpiqet vazhdimisht në bëpun të mira, po flas punë që e kënaqen Allahun Azza wa Jall me sinqeritet që i bën, edhe si pasunet e pejgamberit selam, atëherë Allahu do ta bëjë të qëndrueshëm këtë njeri përballë sprovave, fatkeqësive dhe vështirësive, dhe Allahu do t'ia forcojë zemrën në momentet më të vështira. Dhe kjo është ajo që ndodhi mes murgut në mpunsin të bretit dhe djaloshit besimtar në historinë e njerëzve të ndekur, kur mbreti u kërkoi atyre të ishin ndonë nga Islami. Të gjithë së bashku refuzuan kërkesat e mbretit dhe u treguan të qëndrueshëm, të paluhatshëm në këtë që ata besonin. Për atë arsye, ata pra nuk u dorëzuan, edhe vazhduan që të qëndronin stoik në atë që e besonin ata. Për atë arsye, Allahu Azza wa Jall pra e ka treguar këtë çështje që neve pra na bëj të ditur se njeriu duhet të jetë stabil në fe dhe ta besoj Allahun, që Allahu t'ia forcoj pasaj momentet më kritike besimin dhe imanin e tij. Cilësia pestë e dilmoshëve të shpellës të guximi në përhapjen e të vërtetës dhe guximi i madh për të refuzuar kotën, shirkun, idhujtarinë. Pra, për të refuzuar këtë kotë. Për të syë Allahu Azza wa Jall në surën Kaf ayat 14: وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ إِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَن نَّدْعُوَ مِن دُونِهِ إِلَٰهًا لَّقَدْ قُلْنَا إِذًا شَطَطًا هَٰؤُلَاءِ قَوْمٌ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً
لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Ne i forcuam zemrat e tyre gjelmoshëve kur ata u ngritën e than: Zoti jonë është Allahu, i cili është Zoti i vetëm i qiellit dhe i tokës. Ne kur asnjëherë nuk do t'i lutemi asnjë zoti tjetër përveç Tij xhelalu ala. Sepse nëse do ta bënim një gjë të tillë, atë do të thoshim një dëshmi njerëzve të madh ndaj Allahut. Ky popull ynë ka zgjedhur në vend të Allahut zota të tjerë, ndonse ata nuk u sjellin asnjë argument edhe provë të qartë për këtë çështje. E kush është keqbërës zullumçor më i madh? Sa i cili shpif trillon gënjeshtra për Allahun Azza wa Jalla. Banorët e shpellës u mblodhën në besimin në Allah, në të vetmin që nuk ka ortak, dhe së bashku të gjithë than: "Wa rabbana ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard." Ata than: Zoti jonë është Allahu, Zoti i qiellit dhe tokës, "lan nad'u min dunihi ilahan qad qulna idhan shatata." Ne do të nuk do të lutemi asnjë zot tjetër përveç Tij, sepse atëherë do të thoshim një gënjeshtër të madhe ndaj Allahut Azza wa Jalla, po ishin të njerëzë në këtë besim. Pra Allahu është i vetmi që në ka kriju, në ka furnizu, ka marrë në kontrol të qëshën tonë, është të ndu si absolut, në ka edukuar dhe ka kriju e qejtë e tokën, nëse idhujt edhe putat nuk kanë mundësi kur të kriojnë, nuk kanë mundësi kur të furnizojnë, nuk kanë mundësi të bëjnë dobi, nuk kanë mundësi të sjellin dëm, të vdesin diken, të rinjallin diken, të sjellin në jetë diken dhe apo diçka tjetër. Dhe këta djelmosha e konfirmuan dhe dëshiruan të hapin tauhid, të përhapin tauhidin uluhije, që përfshin këto që i cekëm. Pra, dhe thot, dëshiruan që të përhapin tauhidin uluhije, që dhe thot njësimin Allah të sugjel, në përmjet tauhidit, më rububije, që dhe thot, sundim, Allah është sundimtar, është fërmizuës, është kryuës, dërsa uluhije, vetëm ati të akonë adonimi dhe gjëgjë tjetër. Për asyje, dëshiruan me afirmu tauhidin uluhije në përmjet tauhidit rububije. Pas e me një arthan të një zëri, u arabokën ala kulubihim, idh kamu, të kohalu rabbuna, rabbu samawati vë lërët. Pa të uhidi rububie, Zotin është Allahu, i e Zotin qeve dhe i tokës, i vetëm kjo është. Pas ta i përmes të uhidi rububie, len në dëua min duni ilahen, nuk dhe të lutimi kur asë një Zotin tjetë përveç Allah të zëllë. Kjo është uhidi uluhije, nga se lutin është adhurim, edhe Allahu s'ka nevojë ndërmjetësues mes neve dhe mes atij. Pra i lutemi direkt Allahut pa ndërmjetësues. Sa Allahu kur i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, "Elaka ibadi anni feinin qarib." Kur të pyesin robët e mi për mua, jam afër. S'ka nevojë me marr ndërmjetësues, as evlia, as pejgamber, mjafton me i çu durt ose me thonë o Zot, më fal o Zot, ndihmon. A s'ka nevojë me shku, as të vurdh me ulut, as kërkon çetër. I lutesh vetëm Allahut Azza wa Jalla. E idhujtarët çka bojnë? I lusin idhuj të tjerë jashtë Zotit me qëllimin që ti marrmi këta ndërmjetësues mes neve dhe Zotit se kanë qenë evlia Zotit, Allah i na rujt. Për shembull kur kapit pejgamberi thënë, pse po i adhurojnë Zotit tjerë posa Allahut? Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. S'po i adhurojmë ne këta, por vetëm që na afrojmë te Allahu zulfa ose të jenë ndërmjetësues mes neve dhe Zotit. Andaj tauhidu iluhia është që çdo gjë t'i dedikosh vetëm atij xhelalu ala, lutjet, namazin, kurbanin edhe kështu me radhë. Nëse tauhidu rububia me di që Allahu është Zoti i qiellit dhe i tokës, furnizon, krijon edhe kështu me radhë. Pra nëse ne e bëjmë gjë të tillë, pra si të adhuroj diku tjetër krahas Allahut Azza wa Jall, atëherë laqad qulna idhan shatata. Ja kam bënë mendje vetes dhe të tjerëve, sepse atëherë nëse do të bëni kështu, çish po thoni ju, atëherë ne do të thoshim një gënjeshtër të madhe ndaj Zotit Xhelle Uala. Ne do thotë, nëse veprojmë kështu, kemi deviju nga rruga e vërtetë, duke ndjekur një rrugë tjetër të gabuar, e cila është shumë larg hakut dhe të vërtetës. Në këtë mënyrë këta djelmosha arritën të bashkojnë mes tauhidit rububie dhe atij uluhie. Dhe ky bashkëveprim ia bëri të qartë të vërtetën edhe të kohën duke qenë në të njëjtin kohë argument i njohurive të tyre të plota rreth Zotit Xhelle Uala. Të ndruam vëzër, në momentin që banorët e shpellës ia përkujtojnë një tjetër mirësi të Allahut ndaj tyre, në njëjtën kohë reflektuan mbi gjendjen e popullit të tyre, duke thënë se ata janë duke adhuruar diçka tjetër krahas Allahut Azza wa Jall. Dhe përjedhoi gjithmonë të ishin në dilemë. Jo vetëm kaç, por ky është kulmi i ignorancës dhe padijes. Ata thanë: "Ha ulai qawmun attakhadhu min duni alaha. Laula yatuna alaihim bi sultanin bayyin. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba." Ky popull ynë ka zgjedhur vetë Allahu Zotin e tjerë, ndonse ata nuk u sjellin asnjë argument as provë të qartë.
E kush është më keqëbërës dhe zulumqar më i madh se ai që trillon dhe shpyr gënjeshtra për Allahun Azza wa Jall. Por, pra, ata nuk zotrojnë asnjë argument që të mbështesin të kotën e tyre në të cilin ata besojnë dhe sillen dhe saj. Ajo që ata po flasin është trillim dhe një gënjeshtër që i atribuohet Allahut Azza wa Jall, nga se shirku është padrejësia më e madhe. Shikon e thonë Allahu Azza wa Jall, inna shirka la dhulmun adhim, me vërtetë shirku është padrejësia më e madhe. Dhe tha, nëse ata veprojnë kështu, faman adlamu mimmen iftara ala Allahi kadhiba, e kush është më zullumqar sa ai i cili shpif për Allahun Azza wa Jall. Dhe këtë mënyrë, ky besim i fort, i fuqishëm, i sinqert, pra qet në pah burrat vërtet, duke i shty këta burrat vërtet, ta duan të vërtetën, të pasojnë të vërtetën, thrasin të dhe qëndrojnë stabil në vërtet. Dhe duke i shty ky besim këta që të largohen vetë nga kota, ta sqarojnë të kotën edhe të thrasin njerëzit që të largohen nga kota. Andaj besimi i vërtet i nxit zëtruesit e këtij besimi të kryejnë vepra të mira në jetën e kësaj bote dhe për rjedhoj të saj të kryejnë këtyre veprave të përjetojnë kënaqësi të panumërt dhe të pamos në ahiret nëse për Allahu Azza wa Jall. Si shembull të asaj çfarë tham pak më lart, mund të përmendim për shembull historinë e besimtarëve që erdhin nga pjesa periferike e qytetit Duke Nxitur, që kemi folur për të. Dhe ky njeri nga imani që kishte në zemër e publikoi me dashuri të madhe të vërtetën dhe u ballafaqu me të kotën dhe i tha popullit vet. Për shembull në surën Yasin e kemi shpjeguar këtë çështje. Pse ai ka limthi si që me lidh temën dhe atë çka po duhet të thonë. Wa ja'a min aqsal madinati rajul yas'a qala ya qawmi ittabi'u al mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون. Dhe nga skajt e qytetit erdhi një njeri duke nxituar dhe tha: O popull jam, ndihni të dërguarit, ndihni ata që nuk kërkojnë për juve kurfarë shpërblimi e që janë në rrugë të drejtë. Përse të mos adhuroj atë i cili më ka krijuar, e tek i cili do të kthehemi të gjithë ne? Vallë, përse duhet të adhuroj zotë të tjerë përveç Allahut? Nëse gjithëmërshëshme do të dëshironte të më godiste me ndonjë të keqe ndërmjetësimi këtyre zotave, asnjëherë nuk do të më sillte kurfarë dobije, e as do të mundë të më shpëtojnë nga dëmi i Allahut Azza wa Jall. Atëherë, nëse unë të veproja në kundërshtim me besimin islam, do të isha me sigurinë e humbje të qartë, të dukshme. Andaj dine që unë kam besuar Zotin tuaj, andaj do thotë më dëgjoni. Pra, afjera për Allahun Azza wa Jall, andaj besoni edhe ju. Gjithashtu është edhe rasti i besimtarit të afrë me Firaunin, do thot që i drejtu Firaunin me përplot trimri, do thot për një kuni farë guzimi në surën El Ghafir që kemi spjegu dhe këtë njarje. Më kale ledhin e amene, më kale ledhin e amene, ja e komi të bjuni, e hdikum se bilja rëshat, ja e komi inna ma hadhi il hajatu dunja me ta, o inë lë akhirët e hje dhalu lë karar, me në amile sejjetën, fe la juzha illa mithleha, wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata yurzaquna fiha bighayri hisab wa ya qaumi ma li ad'ukum ila najati wa tad'unani ila an-nar tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi 'ilm wa ana ad'ukum ila al-'aziz al-ghaffar la jarama anna ma tad'unani ilayhi la laysa lahu da'watun fi ad-dunya wala fi al-akhirah wa anna maradana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabu an-nar fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil 'ibad. Ai që ishte besimtar tek Firauni tha: O popull jam, më pasoni, që unë t'ju udhëzoj në rrugën e vërtetë. O popull jam, me të vërtetë jeta e kësaj bote është vetëm kënaqësi e përkohshme, rrejshme. Ndërsa jeta e botës tjetër është shtëpi e përhershme. Dini se ata që bojnë punë këqija do dënohen vetëm sipas punëve që i kanë bërë. Ndërsa ata që besojnë Allahun Azza wa Jall dhe bojnë punë mira, qofshin meshkuj apo femra, ta dini që ata do të hyjnë në xhenet. Do të hyjnë në xhenet dhe aty do beqatuan pa kufizim nga Allahu Azza wa Jall. O popull jam, ç'është kjo? Me juve, unë ju thrasë shpëtim dhe sa ju më thresin e zjarë. Ju më thresin që të mohoj Allahun dhe të shqyqoj ati dhe adhërim zotat tjerë, për të cilat nuk di asgjë, nësa ju unë ju bëjë thire të adhërim e Allahun e për të fëshishem e cilës falës i madhë. Pa dëshim zotëve drejtë e cilë ju muftoni, nuk mund t'i lutësh, as këtë botë, as botën tjetër. Dine se këthimi unë është Allah vë zullet i gjithve. Ata që të projnë me të këshia, unë du të jenë banor të zjarë për gjithmonë. Ju së shpejtë të kujtoni atë që po ju them juve. Unë që shenë tjeme, i alo Allah të zullet, sepse aji i shehë robrit e vërtë gjellëvola dhe s'ka të shumë të. Dhe cilësia e gjashtë e banorët e shpilës ishte të drejtuar e vazhdushëm ka Allahu Azza wa Jall. Vazhdimisht i drejtuar shenë Zotin gjellëvola me doa lutje, me adhurime
edhe kështu më radh. Tha Allahu Azza wa Jalla në surën Xhahmet e kësaj sure: "Wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u yalkahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa." Kur ju tinin ata dhe gjithçka që adhuroni në vend të Allahut, gjeni strehën në shpellë. Zoti juaj do t'ju mbulojë me mëshirën e tij dhe do t'ju përgatisë mënyrën nga cilat do të keni dobi. Pra banorët e shpellës e thanë një tjetrit: "Nëse jemi distancuar prej tyre me zemrat tona si pasojë adhurimit të dikujt tjetër krahas Allahut, atë le të larguemi dhe me truprat tonë." Allahu i madhruar po thot pra në ajetin: "O edhe të zëtu muhu me jabëdu në ilë Allah." Pra kur t'i lini ata dhe të gjithka që adhronin vend të Allahut Azza wa Jalla, gjeni stejnë në shpellë. Andaj kështu djelë moshat jam synë shpellës, dhe të kjeshtë e realisht rrugdale e vetëm për të arrujt besimin e tyre, rrugdale e vetëm për të qenë se më pranë Allahut Azza wa Jalla, dhe për të sëruar vetëm të ka i gjelle gjelle wala. Allahu tha: "Idh ewel fitit u lelkehfi fukar u bëna atin e mile dunke rahme, u hejji lana min emrina rrashada." Pra, kur disa djelmosha, thotë Allahu sëru në shpel, edhe thanë: "O Zotë jo, na jep mëshirë nga ona jote dhe për gëtë në për njësjelët të drejtë." Të njëtin veprim e bune dhe pejgamberi selam, shpas ku me sahabët, pasi e lanë Mekën, pasurin, shtëpit, vatonën e tyre, dhe i amësyn u drejtun ka Ahmedineja për të rrujt besimin. Dhe normalisht, pra, është obligim për besimtarin që nëse nuk ka mundësi me adhuru Zotin e madh në një vend saktum, të emigroj, të bëj hijret në tjetër vend, në të cilin vend do të ketë mundësi të adhuroj Allahun Azza wa Jalla ashtu siç e meriton Zoti Xhelle Uala. Për kerametet dhe mrekullit që Allahu ja mësoi banorët e shpellës, inshallah vazhdojmë në ligjëratën e ardhshme. Zoti dhe mësmiru, alhamdulillahi rabbil alamin.